Relaksuar dhe për të hequr pak dhimbje nga fatkeqësitë që më kanë ndodhur në jetë. Edhe më relakson. Diamant, a ke mo kontakte me mafien kineze? Po. Pardje kam qenë me një anëtar të mafies kineze dhe së shpejti do shpikim drogën e re që do bëhet për 15 ditë. Është tamam O si plot hashash, poci, o është bablo. hashash tjetër. Është hashash tjetër. Edhe kjo do Diamant, bëhet 5000 euro kilja. a është e vërtet Diamant që ke pas pirë me bidon me Donald Trumpin? Në them të vërtetën, një vit e gjys, kam pirë me bidon. Herë e fundit Donaldin e kam takuar në Tarragona, kishte ardhur me E çunën plot. xhaxhait vet, se ka një hotel aty. Dhe faktikisht i futi një dy pompa me mua. I futi Të dy unë pompa. jo, çunën e xhaxhait Donaldit e kam shok. Edhe i thash u kam një mall të pastër. Erdhi Donaldi, i dhash një gurë e hodhi lart tek bidoni, e mori e ndezi dhe kur e ka pirë, O plot poci, besoj. Bravo më tha mua, që nga bomba tha. I tha shumë po më pitë pastër e Donald. Është djalë i mirë, është djalë i mirë. Po me këtë El Chapo no, o Diamant, si ke pas punët këto këtë fund? Ore, ai ka vdekur po me atë Ju ma është në burg El Chapo, më bu, që të thonë, El Chapo Meksikës, o vlla. E Meksikës. Po, jo Pablo, o vlla, El Chapo. E, po mirë, El Chapo në Së këtë e fundit ka bërë sa intriga se ka futur një 15 çuna e diun që i ka futur te pulat. Edhe i ka ngrënë pulat. Ka marrë shumë pengje dhe unë nuk më pëlqen roli aty. Dhe kam kundërshtar në trafikun e kokainës nga shtetet latine të Amerikës. Dhe nuk e kam qef, nuk e kam qef se ai është i dhunë shumë dhe është njeri negativ. Po me këtë Tony Montanën, a ke pas nejtë Diamant atëherë? Po, me Tony po. Me Tony Ke pas nejtë, a? Po, e kam pas Malaga, në Mallorca. Dhe edhe këtu në Barcelonë, këtu te shtëpia ime ka ardhur. Po, Tony Qa është djali thuaj? mirë. Po, Qa thoshte Tony? Po pinte kishte e kapi paranoja. E kapi E kapi paranoja, dhe? Po, e ki edhe ai i ka inat meksikan. Është djali mirë, është spanjoll, dhe është me origjinë nga Spanja këtu. Ti e ke pas furnizu me mall Tonin, a? Jo, një shok po jo. Një shoku im Shoku nga jo. Tirana, e shoku im nga Tirana i jepte Tonit, pastaj ai bën një gabim, u kap me sa italian, thash unë vazhdo punon me Allah. I mbylla muhabetin me atë shoku nga Tirana, i thash mos ngeli hatri as ty, as ty, shikoni punët e juaja. Ai u mor me italian, italian dhe shitën. Ku është tani? A ka vdek apo në burg? Jo, ka vdek, Toni vdiq një frakt. Infarkt, e? Po. Qa thua, në gjume? Jo, re, ishte duke u larë, ai ishte fërkuar me shampo shumë, i rishket kema, bap, i kap koka mbrapa të plakat, vdes, iku Toni. El Chapo të kjo. Ja filmi, ja. Shikoni filmin. Po presim shokun ton Shabanin me Audin e fundit që po vjen nga Zvicra. O Shaban, o vlla, ku je, o të keqe? E kisha këto i bërë fare. Kozaku po pi vizë me rob shtëpie, s'ka mundsi. Kozeta, Kozak. O Kozak braçe. O gjigante, gjigante. Ku mos të pinte mall qy, është dali mirë po pije dhe e kapin paranoja. Unë pi dhe nuk kuptoj me që fsha, na, na, na. Ja, për shembull, po të kem unë ja 5 gram tani ti pishu. Bam. Ti pi të natën, për shembull, prap njëjtë jam. Po, s'dua të pi më se kam pas probleme me zorrën e trash. Edhe po pastrohem tani. Se ça shkruajnë këtu, e njoh malokun, e njoh ujkun, e njoh këtë. Po i njoh të gjithë edhe unë i njoh, sa njoh unë jetë reale. O Kozak, mos pi me bidone. Diamant, aman. Më fal, Pablo, ka je këtu tani. E, hajde këtu te vëllai jot gjëmë. Do të mësoj unë qysh bëjmë edhe lek. E kam seriozisht. Do futemi gjys për gjys, 50% me 50%. Me Shko atje, thash atje. Shko atje. Po, Diamant, ja një. Atje, po. Denaro, Denaro, atë ke që gjatë ti sa i mirë që është, e ka të fëmijën mashallah. Ke që gjatë ti, atë ke që. Ka si fëmija, të kënaq shpirtin. Po, Diamant, ore. Vëlla, hajde bëjmë nga një punë gjys për gjys me rob shtëpie. E, kam unë tre shtëpia, hajde punojmë gjys për gjys. I bëjmë lek bashkë. E di sa lek duhen? 70.000 ti, 70 unë, me 150. Hajde do bëjmë 70. Të bëjmë e, të bëjmë tre shtëpia pari. Nga 40 llamba, për 2 muaj e gjys, ne i nxjerrim lekët tona. 150 që do fusim. Po, sikur të bjeri shtëpia? Po nuk bie shtëpia se është me dijeni, o Ja, zëm se era, nuk ka të sigurt atë. Ja ra. O vlla, atje ku të çoj unë. Ore, lere vllan, ja ra shtëpia, ja ra. Ore jemi me shtetë, me kemi kryetarin e bashkisë e kemi shok. Ë, Okej, ashtu tjetër muhabet. Tani ça do më O Diamant, dua të pyes, sa bëjnë 70 lampa plus 180 lampa? 70 plus 180, 250, 350. Bravo. Jo, ja për matematikë jam njësh, pse kush jam unë, Lul Basha? Ai 77 e 49. Sa tha Luli? E, po me kët, po me kët, Al Pacinon, a ka pas nejtë edhe? Al Pacino pitë kuqe o të keqe Allah me të djegu, nuk përriu me këta, frymën e këtyre, këta, i dha sa mall atëherë, unë i çoj në Zvicër e ai, me i shokun tim në Berati, i bën gol atij të Beratit, i kam gjuajtur unë, El Chapo se edhe shokët e atit, i kam gjuajtur, s'merre me menda. O vlla, po ku kam bes ata, o vlla, pi kuqe e të vret, të vret kot se është i smur. Ta kesh nga mua. O vlla, kush pi të bardhë, e ka dhe zemrën e pastër. Se nuk do të thotë se është robi i keq. E ka budalliku, po, se s'mendon për vete, nuk mendon të rri pa lek. Ke pa rri me tuta, ja, kështu. Rri me tuta, nuk vishen serioz, rri me mjekra, rri... Drogaxhit, unë sa ta shoh një njeri i njoh, sidomos drogaxhin shqiptare ose kosovar. Unë i njoh një për një. Por stili këtyre sa po vjen e po mbaron. Nuk duhet me qëlloj droge. Duhet fillosh e të pastrohesh e të fillosh jetë. Ti pine e mirë, sa kuptoj. Pi ti kozak, pi. Për shembull, po të pish 2-3 dopje me mua ti për shembull, të nxjerrura një 500 të pastër, të bërë një vizë e pi ti. Po e pi, e pi. Po e pi e burë me le. Si... Edhe unë frikam, po ta kem tani për shembull, ja tani që po bëj pa vet, Këta frikam. futbollistët e ke takuar ndonjëherë o Diamant, ta Cristiano Ronaldo, Messi e këta. Po me Messin aty jam, te afër shtëpisë Messit. Me Ke Messin, shtëpi të gjithë me Messi, në vlla. Po, me Messi vete Los Bilardo, mas dite për pas dite. Po. Po e ka nusën e ka xheloze, merr telefon ajo një dy thot hajde shtëpi, hajde shtëpi. Ai shkreti vjen pine pine whisky me mua ikën. Kozak, e, ka shtëpi të mirë vllai. E ka bler 280.000 euro, shikoj. Apo. Super shtëpi pas ke marrë. Ja, me, e, me dy Maradona, ke pas ne do diamant. Ha? Po me këtë Maradonën, mos e takuar ndonjëherë apo jo? Me Maradonën po para se të vdiste vlla, erdhi e këtu vinte te shtëpia ime, pinte me mua. I pinte me bidon shumë ai. Ja, këtu flinte Mavlia, era me të ketë. Këtu te krevati dopje, te e lija për Maradonën. Jo, jo. Po. E, e ky qa këtu i thosha fli këtu. Kurse vetë fli këtej. Po Maradona flit aty të vetëm, a? Po, pinte, pinte, ka dhe paranoja dhe e kishte fiksim një andej nga shtetet latine, e kishte një E kishte në dashuri me njërën, e vlla, po ajo e mashtron dhe i mante lekt. Se kishte shumë lek Maradona, vlla. Shumë lek, a? Ai kur vinte te mua vinte me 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 dy bukë me tre bukë o vlla, ulesh tu me mua pinim. Pi Maradona vetëm pizza donte, pizza napolitane i kishte qef. Kur i dilte malli pastaj, thoshte ku jam unë, i thosha unë prapa diellit je këtu, thoshte. Qeshte. A sa gjynare. Po me këtë Jackie Chanin, ça keni, ça ke pas bë Diamant? Eh, po me Jackie Chanin jam zënë, jam zënë se goditi Van Damme, shokun tim, me goditi pa mendje. Ça thua? Po, ma të e di gjithë Shqipëria, ky është shumë i pabesë Jackie Chan, gjon shumë e karate dhe ikën me vrap. Ça thua? E ku i gjujtja, ishit, ishin, ku ishit ti? O vlla, ne kishim qenë në diskotekë, po ikim në shtëpi, ky erdhi ja futi me karate Van Damme-it shumë nga mbrapa, e ndoqa me vrap una me shishe birre se kapa dot. Se kape dot, a? Jo, Iku pastaj... Lokal ishit apo ishit shumë? Jo, vlla, ne ishim bërë tap me whisky, o vlla. Me Lokal? Po në diskotek. Ne ishim diskotek, po ikim në shtëpi. Van Damme se donte vetën, vlla. Hipi lart pemë, e shikonte me dylbi ku nga vajti. O vlla, do ta kapim, po se kapim dot atë. Se ka ikur, edhe nga Kina ka ikur. Ka ikur me vietnamez, është shitur me vietnamez, po me vietnamez. Po me Berlusconi ke pas nejt ndonjëherë ti më? A me Berlusconi kam histori unë me kohën e Milanit, po. Ça ke pas bë? Po isha bu pinja me me Berlusconi, kam qenë unë Edi Rama, Berlusconi, morëm dhe një 15 femra, edhe ishte koha që Milani ishte shumë lart atë kohë. Edhe rria, rria aty tek Te shpia Berlusconi. Po pinim, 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 pastaj e ka e ka binethet. Besista, më falë, thoshte mua diamant se unë do iki. Erdha ashensorin të gjithë është lartë. Flinte gjumë. Edi Rama re vlla, si nuk porti e i Allah e ke pati të robi 20 gram për një natë. Edhe në mëngjes do do të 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 ande su peshku. E, do bëjmë një lojë me dënime, ore. E, po ça thonë këta xhupin e, e Francesco Totit ke vesh ti? Po i ka vjedhur ata, i kanë fshirë në italian. Italian, dhe më kërkojnë me qiri, ma për të kapër, s'më kapin do. Po ku je fshehur tani në Diamant? Vlla, unë jam në Spanjë, të betohem. E, të betohem jam në Spanjë, po asnjëri nuk e di. Vetëm unë dhe Zoti. Asnjëri s'e di shpinë time. Nuk e di njeri shpinë, e? O, vlla, me kam ble 400.000 euro unë të jam. Vlla, te shpi, bera një rrugë atëherë unë në Kolumbia, në Ekuadori, Shyqyr kaloj edhe bleva këtë shpinë edhe pa, e kam në emër të plakut, se, se mbaj në emrin tim, se dihet me ça be, në emër të plakut. Xhemal Qavi. Se neve kemi qenë, kemi qenë be, kemi pas shumë lekë. Gjyshi im ka qenë. Ma se e ke dëgjuar Ali Pashë Tepelenën, ne e kemi e kemi direkt xhaxha. Edhe gjyshi im ka qenë në çetën e Ali Pashait edhe kemi bërë grabitje me flori. Kemi pas shumë florine. E, do bëjmë një lojë me dënime, vlla, do bësh një dënim të bukur. Po do bësh ti dënim, jo unë, se ku e di ti Po mirë, o ti o unë dënim, rëp. Po, rregull, me ça? Do bësh karate. Hajde, çuna, krejt bashkë, t'i japim karate Diamant. Hajde do bësh dhe ti karate. Një, ua, ua, ua. Po, në Hajde, rregull. çuna, krejt bashkë. Hajde, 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 do me kalluksa. Thoni ta, ta nxjerrin Diamant dhe karate, rëp, bëjmë një meme. Jo, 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 ta nxjerr Kosovën. Hajde, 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 hajde. Po me Spakun, si ke punët o... Me O Spakun. Diamant, si ke punët me Spakun? Donin përmendin mua dhe një shokun tim, nxorën emrat, i thash unë re, do rrini mirë o po të filloj unë. Se unë po fillova... O Klement, o Bablok, më nxjerr të parin mirë, o Klement, i jap dënim. O Klement, o Bablok, ka ardhë bosi i venit. A je kushërini Peqinsit, o Klement. O, se, e, Berlin. mos- O Klement.